Numrat e targës një të panjohuri japin çmimin e lotarisë 50.000 dollar. Një burr nga Maryland i Shteteve të Bashkuara të Amerikës përdori një sër numrash që kopjoi nga targa e një automjeti tjetër për të luajtur lotari dhe fitoi 50.000 dollar. Burri u tha zyrtarëve të lotarisë se shpesh i mëson përmendësh numrat e targave në rrugë ose në vendin e aksidentit dhe i përdor ato për të luajtur lotari. Isha i lumtur dhe i emocionuar kur 5 shifrat e mia goditën, tha lojtari. Burri i fatlum tha se para do të shkojnë drejt hapjes e një llogarie kursimi për nipin e tij.